Më duhet të them që ndryshime që vijnë në kodin e familjes që jam paraqitur në kuvendin e Shqipërisë, në parlament, që do të paraqiten, zakonisht sepse ajo akoma nuk është nënshtruar një procedurë të diskutimit më të gjerë të grupeve të interesit, synojnë për të bërë disa ndërhyrje që kanë të bëjnë me procesin e birësimit nga disa individë të cilët shprehen dhe në këtë projekt ligj që konsiderohen single të vetëm apo çifte që janë në një lidhje prej 3 vjetësh. Jo martesore, apo martesore. Ndryshe nga kodi i mëparshëm, ky kod, ky projekt ligj që do të paraqitet në parlament parashikon dhe mundësinë më falni e birësimit të këtyre fëmijëve nga çiftet e komuniteteve të tjera ku parashikohet dhe ajo e komunitetit LGBT. Sigurisht që ne nuk kemi asnjë parajykim lidhur me të drejtat që ky komunitet ka, siç kanë gjitha grupet dhe targetet e tjera të shoqërisë. Por ajo që mund duhet të theksoj ka të bëjë me faktin që çdo gjë që duhet të konsistojë në lidhje me birësimin e fëmijëve duhet të jetë në interesin e lartë të fëmijës. Shqipëria ka nënshkruar konventa që lidhen me të drejtat të fëmijëve dhe ligji i mëparshëm që është miratuar në Kuvendin e Shqipërisë i fundit fare i birësimit parashikon në mënyrë shumë eksplicite dhe të saktë se kush do të jenë procedurat që precizojnë në mënyrë shumë rigoroze këtë proces të gjatë, të vështirë, por që në fund të fundit në fokus kanë në interesin e lartë të fëmijës. A reflektohet kjo? Sigurisht që ligji aktual e reflekton në mënyrën më të mirë të mundshme dhe është në përputhje me modelet më të mira që kanë legjislacionin ndërkombëtar i huaj dhe deri tani ka funksionuar për bukurinë.